Sonja dhe zotri, Krenar Shala është fitues. Sonja dhe zotri, fitues i madh i garës analizve, betej shumë e madhe për vendin e dytë. Kush do tjetë vendin e dytë? Goditje dhe Çolaku vendin. Çolaku vendin e dytë, Roma vendin e tretë. Zoti Krenar Shala fiton garën. A është e mundur, kur se kësha pritur një gjithë t'il? Shala! A janë personalitet që s'jeli Befasira, jo vetëm për publikën, por edhe për kanal 10-shit? Absolutisht, absolutisht, asë njerë se kësha pritur. Sfida e madhe që kësha nga për Zoti Rama, që mdel Krenar Shala fitues. A dul Zoti Rama i dyti, apo? Në fund e umbi edhe vendin e dytë. Oh! I dëshiroj suksesit me të tjesh me Zotit Rama.